Siç ju kam paralajmëruar në fillim të emisionit, në studio do të kemi edhe të ftuar me cilët do të bisedojmë edhe për temat të caktuar. Sot me mua në studio është i ftuar Beni Kizolli, me cilin do të bisedojmë rreth trajnimeve mujore, projektet e tyre nga organizata jo qeveritare IDEA. Mirë se erdhe Beni në emision. Faleminderit që gjete ko për qenë pjesë e emisionit. Gjithashtu edhe ne faleminderit për ftesën. Beni, nëse ka mundësi të na informosh pak më shumë rreth organizatës suaj IDEA. Rregull. Fillimisht ju falenderoj edhe një herë për ftesën dhe shfrytëzoj rastin ta përshëndes të gjithë teleshikues të TV Opinionit. Edhe pse shumë herë kemi pasur mundësi ta prezantojmë idenë tonë në televizionin e juaj, është edhe një rast edhe një herë një kënaqësi ta prezantojmë në këtë televizion idenë tonë. Organizatën tonë. Ideja është organizatë themeluar në vitin 2012, është një organizatë politik-kulturor. Dërshkasjet kryesore të themelimit të organizatës, këto me qëllim edhe disa herë e theksojmë në çdo organizim, në çdo hapësirë, kanë qenë se në nivel të vendit atëherë kur kemi marrë vendimin për themelimin e organizatës, ishin themeluar rreth 7000 organizata. Organizatat me profil si kur IDEA ishim në aktivitetet e tyre ishim përqendruar vetëm në kryeqytet, dërsa në qendrat tjera duke përfshirur edhe Prizrenin, organizatat të tida nuk kishte ose kishte një boshllok për të ndikuar në ngritjen e vedjes së shoqërisë në veçantë të rinisë dhe në pamë të arsyeshëm të themelojmë IDEA-n edhe në atë vit themeluam edhe aktivitetet tona realizojmë vetëm në Prizren. Ideja vepron në kuadër të planit të veprimit cili hartohet nga ana e kryesisë, vepron brenda vitit akademik pra 9 muaj nga tetori deri në qershor, ndër aktivitetet kryesore të IDEA-s janë panelet mujore që mundohemi të diskutojmë temat aktuale që ka të bëj me shoqërinë në përgjithësi, debatet 3 mujore, 4 mujore në bazë të kushteve dhe rrethanave, realizojmë vizita të ndryshme dhe pranojmë mysafir të ndryshme, kemi pasur reagime të ndryshme lidhur me çështje që preokupojnë qytetarët, shoqërinë. Dhe në fund kemi edhe trajnime që është edhe sot si temë e diskutimit. Mua më pëlqen edhe mënyra se si keni nxjerr emrin IDEA për ta emëruar organizatën tuaj, thuhet IDEA është shtëpia e të rinjve idealist, të drejtë, të edukuar dhe të arsimuar. Pra keni marrë shkronjë parë nga gjitha elementet kyçe të një personi të mirë fillt. Ashtu. Përndryshe edhe IDEA ka dhe kuptimin e vetë, pra IDE, edhe nga brendësia saj i vlen të kuptohet edhe kemi shënuar ashtu. Pra këto për neve janë 4 shtylla që duhet të ketë një i ri të formuar. Pra duhet të jetë idealist, të drejtë, edukuar dhe arsimuar. Besojmë që në përmjet aktiviteteve tona, aq me mundësi tona, sa po na jepet edhe mundësi, do të ndikojmë që një pjesë të rinisë tonë, të shoqërisë tonë, të përfitoj këto virtyte, këto vlera, të jenë idealist, të drejtë, edukuar dhe arsimuar. Kjo është një vërtet një gjë e mrekullueshme nëse të rinë tanë vërtet fokusohen në këto 4 shtylla. Ju, edhe si që thamë, keni mbajtur trajnimet të ndryshme mujore. Cilat kanë qenë temat për cilat keni mbajtur trajnime, sa kanë zgjatur trajnimet? Fillimisht para se të kalojmë trajnimeve, do të edhe pse përmendëm panelet, aktivitetet e fundit, do të kisha theksuar. Pra, gjithsej, brenda këtyre 3 viteve, kemi organizuar rreth 15 panele mujore. Ashtu si thash më herët, jemi munduar të fokusohem në temat aktuale në shoqëri, shumica prej tyre kanë qenë ligjerus të universitar. Tema e fundit që kemi diskutuar në panelin mujor ka qenë diplomacia kosovare 2008-2015, sfidat dhe perspektiva, si ligjerus kemi pasur profesorin Bekim Sejdiu, për ndryshe ish ambasador i Republikës së Kosovës në Ankara dhe në New York. Debati fundit të realizuar ka qenë me deputetet e Prizrenit në Kuandin e Kosovës. Temën që patëm diskutuar ishte roli dhe puna deputetve
në nivel të komunës së Prizrenit, një ndër prej rekomandime që arritëm në atë debat ishte se për deputetet e Prizrenit në komunën e Prizrenit duhet të kenë zyre të veçantë në një mënyrë që qytetarët të kenë mundësi të kontaktojnë deputetet duke mos e viktimizuar veten, të vizitojnë ata vetëm në partitë, edhe pse ata deputetet përfaqësojnë edhe partitë e tyre, por mbi gjitha përfaqësojnë qytetarët e Republikës së Kosovës. Reagimi një aktivitet tjetër, reagimi fundit ka qenë lidhur me rastin e Kumanovës. Ndër vizitat kemi panuar mysafir nga forumi rinor të partisë konservatore kristiane nga Hungaria. Vizita ishte kjo, në më thënë, këto ishin aktivitetet të fundit që realizuam, dërsa lidhur me trajnimin, trajnimi mujor, emruar me sloganin "Gjdo pranve fillon me një lule", është para partë të realizohet 9 muaj. Deri më tani kemi realizuar vetëm 6 muaj, për ndryshe kjo është 2 fazat të përbërë prej 3 fazave, gjdo fazë ka 3 grupe. Trajnimi në fillim ka para parë që për çdo grup të ketë nga 15 pjesëmarrës. Fatmirësisht interesimi ishte të i madhë që nga grupi parë kemi pasur bi 14 aplikime. Edhe pse në çdo grup kemi pas prej 20 deri në 25 pjesëmarrës. Temat që kemi diskutuar në trajnim, 6 tema kanë qenë në gjuhën Shqipe, pra ligjërues kanë qenë vendor, politikat globale, vetbesimi dhe përgjegjësia, hartimi dhe menaxhimi i projekteve, komunikimi masiv, punë ekipore dhe zgjidhje konflikteve tipare të liderit. Dërsa në çdo grup kemi pasur edhe nga një mysafir nga Republika e Turqisë, nga një ligjërues, nga një universitar ose nga një intelektual. Në përgjithësi fati ka qenë të tillë, kanë ardhur letrarët nga ta. Tema që kemi diskutuar arti si mundësi e të ekzistuarit, shkaqet e ndjenjes inferioritetit, Çanakalea epike 1915 prej mitit drejt të vërtetës, tregimi, revista të lexuara të shkruarit, media dhe komunikimi, letërsia dhe ndikimi i saj në të menduarit. Këto kanë qenë tema cilat janë trajtuar kryesisht nga profesor të huaj po, dhe jo vendor. Ndërsa 6 tema tjera cilat i keni trajnuar në këto trajnime që keni pasur kanë qenë nga profesor vendor. Ashtu, këto 6 temat për çdo grup janë të njëjtë, edhe ligjëruesit, edhe temat, edhe përmbajtja e ligjëratës. Në bazë vërejtjeve dhe këshillave, sugjerimeve të pjesëmarrësve, kemi bërë edhe plotësime në këto 6 tema. Ndërsa këto ligjëruesit që vinë jashtë vendit, zakonisht vinë profileve të ndryshme dhe temat janë të ndryshme. Është edhe ligjërata e fundit e trajnimit. Dhe cilat kanë qenë, çfarë rezultate pritni? Ju keni mbaruar 2 fazat e trajnimit, më falni, 9 mujor, deri më tani keni arritur në muajin e 6 i bie keni mbaruar edhe fazën e dytë të trajnimeve. Çfarë rezultate pritni në fund të trajnimeve? Ashtu si thon, trajnimi është paraprak 9 muaj, po për shkak të pushimeve korrit ngusht shtator, kemi paraqitur një kërkesë të donatorit dhe ne do të mendohemi që këto 3 muaj të kemi një pushim, pastaj të vazhdojmë nga tetori deri në 10-tor. Pritjet tona fillestare dhe kryesore janë që pjesëmarrësit të përfitojnë nga trajnimet, nga ligjëratat, nga informatat që jepen nga ana e ligjëruesit, për ndryshe edhe nga përvojat e tyre që jepet. Përveç kësaj, qëllimi dhe pritja jonë ka qenë që të rinjet që pjesëmarrësit që janë në këtë trajnim të shoqërohen me njëri tjetrin, të kuptojnë njëri tjetrin, edhe të largojnë ato parandikime, sepse në trajnim kanë marrë pjesë edhe përfaqësuesit të forumeve të ndryshme politike, përfaqësuesit të organizatave të ndryshme, kanë marrë pjesë edhe pjesëmarrës nga gjenerata të ndryshme, pra nga 16 kemi pas pjesëmarrës në 16 vjeçar deri në 32-33 vjeçar, nga vendet të ndryshme, nga regionet të ndryshme. Ishte një mundësi që të njihemi me njëri tjetrin në një hapësirë këtë grohtë të vëllezërore dhe të përfitojmë prej përvojës, prej përgatitjes të njëri tjetrit.
A pritni që nga këto trajnime 9 muajorshe, me që nuk janë pak 9 muaj të trajnosh për një temë caktuar, të dalë ndonjë lider vendi me ide të ndryshme komplet nga këto me cilat po vazhdon në politika jonë? Vetë slogani i trajnimi të regon optimizmin tonë. Në shoqëri kemi një pesimizm, fatkeqësisht është prodhuar kjo pesimizm. Pesimizmi ka prodhuar atë fjalë, atë shprehje që shumë herë dëgjojmë: pranvera nuk fillon me një lule, nuk qel me një lule, dërsa ne e themi kundër të, fillon me një lule. Në qovë se kemi një lule, atëherë do të vjen lulja tjetër, për ndryshe është edhe shprehja gjithë jemi në gjumë, për të zhuar nga gjumë duhet vetëm një zhuar. Shpresojmë tash deri në 6 grupe kemi pasur në trajnim, janë nënshtruar gjithsej 130 pjesëmarrës. Nga 130 pjesëmarrës, jo vetëm një, shpresojmë të jenë të ndryshme, të vendeve të ndryshme, të mendimeve, të kategorive të ndryshme. Kemi nevojë për lidere të ri, me koncept të ri, me vizion të ri, me qasje të reja në shoqëri. A do të vazhdoj projekti pas mbarimit të, do më thënë, 9 mujorësh, kur edhe arrihet finalja e trajnimeve, a mendoni të vazhdoni këto trajnime? Vetëm kemi filluar përgatitjen për trajnimet të tjera në format të ndryshme, sepse qëllimi jonë është duke ndryshuar edhe formatin e trajnimeve, që kemi pasur këto pjesëmarrës. Pra shpresojmë që deri në fund të trajnimit të kemi gjithsej 200 pjesëmarrës, që shumica prej tyre të kenë mundësi edhe një herë të nështrohen trajnimeve, të ketë një vazhdimësi kontaktit me neve dhe të ketë një vazhdimësi me temat që ndikojnë në formimin e tyre. Jemi duke hartuar projektin, por ajo nuk varet edhe shumë prej neve, por me gjithat ne jemi të vendosur që në çdo mënyrë këto aktivitete të jenë të vazhdueshëm, sepse rezultatet janë të prekshëm, janë konkrete. Në bisedim me pjesëmarrësit për ndryshe, jemi duke realizuar edhe anketa me pjesëmarrësit në fund të ligjëratave, sugjerimi, kërkesa, po edhe nga vërejtjet e tyre, shojmë që ka nevoj për organizimet të tjitha. Disa në akuzojnë pse nuk miremi më shumë me trajnime, disa në akuzojnë pse trajnimi zhatit 2 ditë, disa pse mungojnë temat të ndryshme për të diskutuar në trajnime. Pra nevoja dhe kërkesa është e madhe, në dhe në shpesojmë me kapacitetin dhe më mundësin me vullnetin tonë që e kemi, do të ofrojmë gjitha to për të përgjigjur kërkesave të rinisë të shoqërisë. Qëfar projekte keni në vazhdim, cilat janë projektet për cilat po përgatiteni? Po, si organizat ideja, ashtu si thamë edhe në fillim, aktivitete zhvillim në kuadrë të planit të veprimit, aktivitete që kemi realizuar deri më tani, panelet mujore, debatet, vizitat, reagimet, trajnime do t'jenë në vazhdimësi. Këto aktivitete do t'i shoqërojnë edhe aktivitete tjera. Tani jemi duke përgatitur për të hapur një bibliotekë me një numër modeste të librave, me 500 tituj të librave të kemi në kuadër të hapësirës të idejës, dhe në kuadër të bibliotekës që do të kemi në organizatën tonë, të organizojmë aktivitetin tjetër të rallës për vitin e arshëm akademik 2015-2016, punëtoria e leximit, që nënkupton në çdo muaj do të kemi një libër të përzgjedhur paraprakisht, dhe nga numri, nga pjesëmarrësit jo të përzgjedhur, po ato që kanë vullnet, të marrim pjesë dhe të diskutojmë, të lexojmë librin, të diskutojmë dhe të analizojmë librin. Kjo do të jetë aktiviteti i ri, përndryshe edhe trajnimi do të ketë një format tjetër. Dhe ju thatë në fillim që duke parë mungesën e trajnimeve të tilla dhe një organizatë të mirë fillt e cila merret drejt për drejt me problemet e vendit dhe cilat janë natyrisht shumë të reflektuara tek të rinjt Prizrenas, ju edhe keni themeluar organizatën një qeveritare ideja në Prizren. Me gjitha të temat që prekni ju nuk janë vetëm lokale, ju prekni temat ndryshme në nivel vendi. Pyetja që duhet të bëj është, a do të zgjerojnë trajnimet tuaja edhe trajnimet, do më thënë, në nivel vendi, apo do të mbesin vetëm në Prizren?
Si që nga themelimi i organizatës kemi përcaktuar një kornizë organizatës edhe për aktivitetet edhe për hapësirën e veprimit. Ne nuk do të zgjerohemi si ide, por do të kemi çështje bashkëpunimit. Në këto trajnime të realizuar brenda këtyre 6 muajve, kemi pas të rinje nga komunat të ndryshme, nga Peja, nga Prishtina, nga Gjakova, nga Ferizaj, nga Shtimja, nga Lipjani, Rahovetsi, Suareka, Malisheva, dhe pse këto komune janë afër. Gjithashtu kemi pas kërkes për bashkëpunim edhe me organizatat të ndryshme rinora, që edhe pse nuk ishte planifikuar bashkëpunimi me ta kuadrë këti projektit, ne me mundësi tona ja fëmë atyre disa lehtësira, udhëtimin, banimin, brenda këtyre 2 ditëve në komunën e Prizrenit. Pra në gjdo muj kishim mysafir nga komunat të tjera, dërsa në projektin e vitit të ashëm akademik, shpresojmë që të pakten, përveç këti bashkëtimi këti dhojt, të pakten ligjeruesi që do t'jen nga Turqia jashtë vendit, të mundësojmë edhe organizatave të tjera që edhe ata të kjerë ato ligjeruës brenda këtyre 3-4 diteve dhe ato ligjeruës të drejtojnë antarësisë ose shoqërisë në ato komunat, qytetarëve në ato komunat që do të organizojmë aktivitetet të tila. Numri i të interesuarve për qenë pjesë e këtyre trajnimeve ka qenë i madh, e thatë edhe ju. A prisni interesim edhe më të madh në aktivitete tjera? Po, në këtë projekt kemi planifikuar të jenë vetëm 15 veta pjesëmarrës. Përshka kushteve teknike e hapsire, ne nuk do të kemi mundësi më shumë të zgjerojmë për 20. Dhe kërë do të bëjmë 20, për ndryshe do të pranim përse 25-30, por kufizim do të kemi një kufizim. Pjesëmarrja besoj se edhe formati i ri i trajnimit do ndikoj që edhe rezultatet e këtyre trajnimeve do ndikojnë që pjesëmarrja të jetë edhe më e madhe. Po edhe në qoftë se nuk do të jetë e madhe, kjo pjesëmarrje, kjo interesim për neve është e kënaqur. Do thotë edhe ne kemi as mundësi edhe as kapacitete për të përgjigjur për një numër më të madh të interesuarve, edhe ne fatkesish nuk punojmë përgjigje. Përgjigjesh pozitivisht. Zoti Gizolli, cilat janë aspektet tjera cilat ju i shihni si mungesë në tek të rinjet, cilat ju mendoni që vërtet duhet të merren edhe si pjesë kryesore e projekteve tuaja të reja dhe me cilat do të merreni si pjesë e trajnimeve? Ashtu, për neve ishte një mundësi edhe realizimi anketave me pjesëmarrësit, ashtu se sa ishin të rinjet të vendeve të ndryshme, të moshave të ndryshme, dhe kërkesa, sugjerimet, vërejtjet e tyre, për ndryshe ishte edhe një mësim për neve, edhe pse jemi disa vite aktiv në shoqërinë civile edhe në jetën sociale në përgjithësi në qytet. Kemi edhe në përvoj në arsim, por me gjithat njëriju po ka nevoj të dëgjoj nga gjeneratat të treja kërkesat e tyre, sepse çdo gjenerat po ka kërkesat e veta. Që nga fillimi i trajnimit, njëra prej qëllimeve tona kanë qenë, ose identifikimi i problemeve kanë qenë ajo se njohurit dhëna nga procesi mësimor nuk janë të mjaftueshëm për të formuar një të ri. Pra janë dhe ligjeratat të përcaktuar me plan programet e tyre, që vazhdojnë për 1, për 10, mund të them për 2-3 dekada, për disa gjenerata, edhe pse ashtu se thash më herët, kërkesat dhe nevojat e gjeneratave po ndryshojnë, pra në programet shkollore këto nuk merren parasysh, ndërsa organizimet të tilla, aktivitetet të tilla, trajnimet të tilla duhet të jenë vetëm në atë drejtim, pra të jetë plotësuese. Jo ajo që i hipet në përshkolla, besoj në përshkolla është një nivel që i hipet, nuk duhet edhe të nënçmohet, por duhet të plotësohen. Dhe temat që kemi arritur të përzgjedhim nuk janë temat vetëm të një drejtimi, janë temat të disa drejtimeve sferave që do të procent të rinjët, që të rinjët do të kenë të paktën një kulturë të pasur të dijes të informimit rreth ngjyrave që ndodhin dhe që do duan atyre përgjatë jetës në përgjithësi. Ju tha që në këtë trajnim kanë marrë pjesë gjeneratat ndryshme, duke filluar nga 16 edhe më të vjetër. Dhe keni bërë edhe anketa me ta. A keni mundur të nxjerrni një përfundim mes dallimeve të ideve mes gjeneratave?
lidhur me çështje të cilat i preokupojnë dhe cilat na preokupojnë si qytetarë të gjithëve. Pjesëmarrësit me moshë më të shtyrë në trajnim e vërejtja tyre të them, organizatat të civilitare janë vënuar me këto trajnime, edhe pse ka pasur, por numri është kufizum. Nga kjo nuk këto mesazhe, këto vërejtje nuk janë vetëm për organizatën tonë, por gjithë organizatat jo qeveritare që veprojnë në kuadrët komunës dhe vendit. Pra, ne si organizata jo qeveritare duhet të ndalemi dhe të vlerësojmë njerë veprimtarinë tonë, ti përgjigjemi me të vërtet kërkesave, edhe pse organizatën që fillim dikush ka themeluar për disa qëllime, por kërkesat e qytetarëve po ndryshojnë dhe ne duhet të orientojmë kapacitetin, potencialin tonë paralel kërkesave të shoqërisë, të rinisë në përgjithësi. Dersa tek të rinjet, zakonisht mënyra stili tyre ishte pak më si e vrasht, kërkesa vrejtje tyre ishte se është pak dy ditë, është pak dy ditë, janë pak këto tema, në mëndon kanë kërkesa dhe nevojë më shumë për të dëgjuar, për të komunikuar dhe për të përfituar. Pa dyshim që po dhe ju vazhdimisht do të merreni, do të thënë, me kritikat, vrejtjet, nevojat e të rinjve. Prandaj do të organizoni edhe trajnime tjera. Po. Beni Fajnderi që ishe pjesë e emision, nëse ke mundësit në ashtosh edhe diçka për fund lidhur me organizatën tuaj, e cila është e vetëmja, e cila funksionon dhe merret drejt për drejt me preokupimet e të rinjve. Unë edhe njerë ju falenderoj për ftesën. Televizion e opinion tani është edhe shtëpia jonë, ku kemi mundësi të prezantojmë aktivitetet tona, të përcjellim mesazhet shoqërisë të rinisë. Mesazhi im kryesor do të ishte kolegëve tonë që të jemi në nivel të përgjegjësisë. Një ide nuk mjafton për prezantimin, duhet shumë ideja, me emra të ndryshme, emrat ne nuk duhet të jemi bajraktar të emrave, por duhet të jemi përgjegjës për kërkesat, për nevojat e shoqërisë, sepse si shoqëri për ndryshe jemi duke kaluar periudha të vështira, andaj përgjegjësia në nivel të lartë tonin që do të tregojmë në ndikoj edhe në orientimin edhe formimin e shoqërisë të shëndosh në të ardhme. Faleminderit edhe një. Faleminderit shumë edhe juve, zoti Kizollit, nderuar miqë, me mua në studio ishte i ftuar Beni Kizolli që përfaqësoi organizatën Idea dhe na tregoi edhe më shumë për trajnimet të cilat po mbahen në kuadër të organizatës së tyre. Ne do të rikthehemi pas pak në studio.